Tash hajtë të këshyra po ma njohin edhe mu zonin, bre. Arsim, ti po kur po u qojshe në mëngjes, a të grun tonë edhe hiç mos mu kon disponim, veç me i fol pak të vishit, çu gru! Ajo, me një herë. Qëllu. Ale për shëndetje. Alo. Se mund ndërpre zoni. Tash mos na u idhnove. Jo, vetë ama për shka mu idhnu, unë si idhnu prej njerëzve që i dëgjoj për ditë. Oh, a Nuk tash e di kallzon pse ama shumë zonjë jo, shumë më kam dukur. Tash kallzon avrit prej cilit vend je dhe na të njohëm. Jo, me Prishtinës jam, po definitivisht njona për juve më një ne. Arsimi, po, po, Arsimi. Bravo jo unë. A një Arsim edhe unë po të një qëtasht. Arsimi është në Radio Okej. Prishtinë. A po, a? E, sa zonë, e, a na ka thirrë edhe në herë Arsimi, a jo? Arsim, a na ke thirrë edhe Jo, në ne herë? u thirrë për herë për herë të parë u më sot. O, Arsim, Po, se po na de, duk desha. një zonat krejt njëjtë, mër vlla. Tash pa s'ki më na lujt ju keq. E dita Arsim se shumë zonin e njoh, shumë më vike një zo që e kom një po. Sa, sa ata unë kesh të ju dëgju edhe ja nis të i njoh të të dëgju të ju, thash hajtë të këshyra po ma njohin edhe mu zonin, bre. Se pse si s'ju kena Po njoh. Arsim që shpo dokmi unë edhe erdo. Hajde Arsim. Shumë mirë jeni të po emisionin, bravo, veç respekte. Faleminderit O shumë Arsim, ku je për momentin? Pret, mos na ek. Unë për momentin jam vetur duke shku deri në vend të punës. Në vend, a je vonua jo ti kallzojna shefit. Sa është ora? 8:05. Jo, jo, po 5 minuta gjithë, vanona, ne. Arsimi. E qa bën Arsimi sa zonin shumë të lezetshëm më e paska? Me teknik, me... Teknika, të mër kap në radio, Arsim, leje teknikën. Po thua. A po do naj kongë dhe që kishte puna? Se Po vi që atë me juve bashkë, po me Ja. tre vetë. Po na vjen keq, Arsim, s'ka vend për ty këto, dy karrika janë, shumë po na vjen keq. Po, Janë territor të huaj mos Po he. transmetimin. Po Arsim, çka menon për temën? A beson Po, në fat apo gjithçka është zgjedhje? Po i valloj fati vjen për zgjedhjes. Mm. Në qoftë se te bën një zgjedhje të mirë, tani edhe fati të prit për mirë, apo dën. Shit. Në qoftë se te bën zgjedhjen e gabume, tani edhe fati s'ko ka më shku. A ke bo farë zgjedhje ti, a je farë fatlumi? Se kështu jetën e ke të mirë, rahat, po. Unë e kam kry zgjedhjen me fatin, e kena kry më ti. A do me thonë, këtë punën e fatit je tu e lidh me patjetër me martesën, apo se e ka një gru të mrekullueshme? O, e përshëndesim Po, grunë e zakonisht Arsimit. është. Faleminderit shumë, faleminderit. Arsim, ti po kur po u qojshe në mëngjes, a të grun tonë edhe hiç mos mu kon disponim, veç me i fol pak të vishit, çu gru! Ajo, me një herë. Arsim, a kem ri gati të puna se jo, na u bo gati një kongë më talshu. Po, lloj shumë çfarë dush, unë sta një 3 minuta him këtu. Hajde, suksese. Arsim, faleminderit që ndove Kaloni kohën. bukur, a?